Na ka dal nusja e mire, of aman aman. Na ka dal nusja e mire, of aman aman. Për haj o qitë kam këtë shpije, of of aman. Për haj qitë kem këtë shpije, of of aman. O ti veç për bajram më mshe oj vjerr. Po veç për bajram, se në Ramazan të të më turë pa hongër buk, vetës për shumë po të shëty. Hajde që ti po e një here? Po shpirtin e nonës, apo ma plotësoj dëshirë. Unë e peshkuarë jam. Pa që në peshkatare si jam, për kur gjithë ma plotësoj dëshirë. Ule që aty, plotësoj ma dëshirë, po, shpirtin e nonës, kur gjithë Për qa marrën një ona djallë, hajde për qa marrën, me ja marrë nusën, tani nusja m'ja plotësu nonës vetë një dëshirë. Qu veshi dimije e lek, e kur vina të dy qurat, t'ja kupëm zemrën. Unë e që sot u ushtru fitness me bo trupin me shtin dimija, qka, njetë se kam. Ish, për që si nusës edhe që si rejash, isha martu 100 herë, qka? Për me fshi televizore, për me flajta, e? Për që si vjerë edhe 100 herë isha bo, dhe që me nejta? Ja guhen që, ja guhen, guhen. Ja guhen që. Që si... Dhe mësafire! O ja ja me mira, o të ho zemën, o me që me të këmë se për të kalzoj drejt, o, për zoti më ka po mu e ty e të ka qilbe të ho zemën, o, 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 reja ja, u, hajde. Për të dhe këtë nuse kjo. Në sy halki. Ka fëmijë. Qysh je? Mirë që si je ti qysh je? Për haj bajrami. Haj pas ka shnesh edhe ti të kef për haj. Faleminderit Elë. Faleminderit. Dardone, për haj bajrami. Ai dardone. Apo don për hajr apo don hajr paç? Për hajr. Për hajr hajde. Hajr paç. Do ti për hajr unë them hajr paç. Për hajr bajrami hajr paç e dardone. Ka gjetë mirë. Faleminderit që më. Nani sin Ja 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 pasha zoti Oli, po të shpita mirë më se da. A më në mort vesh. Me fat bajramin. Edhe ti të këtë për hajr angsh me çnësh. Si drita. Va diti që të lula se për të thohen. Qka bëri diçka me pi? Qka bëri diçka? Ja, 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 Safije, mos na ngoc. Bajram është diçka herë. Ja, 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 mos e batë. Pasha zoti diçka bajram, pasha bajram. Kem të hokat e lida të mida kena pina që kjo. Kush kje? Hoka lida mida. Ti merr bajrami kem pak. Shu, shu se diçka po pim, se bajram është. Ani, ani, qysh Ani, qysh jeni? Mirë. Qysh në zoni bajrami? Valloj, mu më kanë zonë heret, po i kreva Melqina heret, edhe në zoni edhe ma vënë. Ti i gjeti që në zoni bajrami. Ani gjeti që në zoni ti, përveç ratë. A kanë zonë a E kanë zonë të të vetë. Ani vetë që në zoni bajrami. Në ka kërë shpinës tybe, se tybe nuk e dita... S'ka ke kon keq. Po i ta zuj. Katastrof, valloj, të Safi me të srejtë se rrim spatu, në rrim edhe Bahrami e marak mi shti durt, shisha, mi ki shtin tërte, qy që ma boni. Po mirë, mirë. Ma rëndësi. Vetë, po me rëndësi me shti dur dikun festa. Pë dhe pë, pa e marak mi shtin qëllë. Ej, motra, më ngu nesër, shkëri pak të mjeku se Ramazani i pas kalon me të Po mjeta. s'punojnë dhe në ditën e tretë. A jo, a? Jo, ti, Ani po, se edhe kush ka keni qenë marrë në kërshë. E një se, ai punë që... Je bre mos e bate lash, mos e bate Je bre lash. pak le të bash. Adet është, adet është që që. Që unë ja shili të veç qafë tani që. Po Apo po ti pish. pisillajka. Të pënonës respje. Që është? Qërë mërë si mes me pas, si mes me pas pare fukara qërë festanin gjysh. Di e be që me po, që është të trejat pe ka. Që tartone? A është e sëdit. Ka dalë mërë, ka, o ti, Që ki më i? qysh me qaki që kuma derdhin festan? Festanin që kum le 13 euro. I më... Po Kujde? kum këshirë me si qurë. E bet, më se bat mo dhe bërse e Si marrë në këtu më mlak më bashkë. Hajde, kusja, më se bët madhe, më se bët madhe, më stanin se... Ja për bët madhe vallahi. Edhe në Gjermani më ndodhi që të sa në i beti për nusja jote mi ka djerë Qish që be që kimat me u nxjet e sa një këtë të nusës ta me kishe pjetuar diçka morë të të torë a e këtë hiqe përrime sa të Ani aja, aja ti ka derdh me ujtë nxehtë kjo me sek. Nuk hiqet bre, sek. Të bo, Më se bat mo dhe bre bece e Të kone lojna. derume që të ka djerë që kështë këtë dash Po peti nderum, po nderum e po. E bece e lojna. Me pije pini në Kjo mas pari nuk është katunor, kjo është një studiant kjo. Kjo nuk merret me kësi pas tabokar veç hatri janë për të kalzoj drejt. Qa për studian kje? E studian budallalakin, që kam e studiu, Jeri në dik. qysh me ta derë sëkin festan, 13 herë që kom dhe. A ke Po më fal, ai të t'ja bet. Urdhë? Më fal. Çka më fal? Më fal që ta derdha. A ke dhonë rëmboken? E kom dhonë. E ti, Dardane, se ti ka njëherë për një me, qarë ta filohesh kejt. Faleminderit shumë që kërkove falje pa të falje. Qështu është kultura? Qështë nuk e po bre nomi pa ki qef mi dhonë zëre, ki qef me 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 O me me. valla javi çka ka që këse ki mire ma knaqi leçkën se pasha 20 tak shakall këtu hen, hë? Ma dhe se o ken, hë? Oj, oj bete. E për baj... A kene qitë na emelsin për bajram, Valla, a kene kena- bajram, a jo. A po dënë melsin me jo Oj, nana më Ja, do me dikush mos u bakare, thirre. Ja, ja, mos e bëtë leçkën. Dikush thirre. Haj, që që kam kush është? Haj, që që Qysh me që thirri që dikush? Po dhe kena qitë ma shumë të luma, se pi ha djali fort të luma. Të, a? Po të lume kena qitë, ravanit e smishte. Qysh dur Sarajlia? Mirë ka Oj, dalë. nana. Mirë Po vje ka dalë. daja rusht me, me burra, me bu bajram. U, na ura qyqë, po ku e Po gjetën? vin me bo bajram. Po kënoq, Po ku e gjetën? Haj, ka lidhja Se për vi, rini. a Po ko qysh naj... të ka lidhje ti a din? E lokush da çfarë çfarë qyqë, Ja, ja, ta pa me di, vesh, ta di, pa nga qa- kina, s'nalet Ha, për. A muj me dal, na ka ma trup, ne mos Po na me prej shkojnë mune që burrat. knej, që knej. Jo me s'të nas na shuhin, bëj bim s'na shuhin, që na kokni, kam se- unë me dal. Që knej, që knej, sa ta A vina shtu një? Që unë Po, e po, pi të ardhë A më ditën mi faleminderit shumë shërbim, Ton, hajt mirë hajt, pafshim, hajt kalofsh mirë. mirë. Se fimës del qytu se edhe flek të lartë, hajt. E, që të shite. Sa Je pas me ka bakare. qenë nga na dreqit. Se fi të morëm. Ditën e mirë, mere, mere, mere. Hajde ditën e mirë, kalofsh mirë. Ku jem pura? Oj, nane, kërkush s'është veç i rrejta. E, gjusja jam, është me të bone, krejt të hozame. Mirë jam, a mirë, edhe mirë që atë më dhim soku, se festoni sonë e 13 euro, që u shkojna, se Hajde, më po dolmi sonte ecëm. diskotek, u që henza jau, u që henza jau, u që henza jau. Dhe kemi kaluar në momente promocionale. Në rubrikën promocion sonte do të vi zonja zotri, dardha pik nën dardh. E sa bukur. A, po se për çfarë bëhet fjalë, do ta merrni vesh në vazhdim. Do të vi për të promovuar këngën e saj, për ju, për ne, për të gjithë. Valbona Krasniqi. Hajde Valbon. E, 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 e. Valbon, mirë se erdhe. Mirë se ju gjej. Janë ba sy e vesh, sidomos Drenica me marrë vesh, ë, Dardha pikë nën dardh, Krasniqi, ë, Feriz Krasniqi, Sali Bajrami, gjithë ata, Hashim Shala, Tahir Drenica, gjithë ata do a jenë, pa tjetër që ë, Dardha pikë nën dardha. Ashtu është Bacana jemi, unë ju përshëndes të gjithëve për fillim, gjithashtu edhe ty shikuesit e televizionit tuaj. Është një emision shumë i shikuar dhe unë jam Valbona Krasniqi, mbesa e rapsodit Feriz Krasniqit, pra vi nga çerdhja e madhe e rapsodëve të folklorit burimor shqiptar, Sali e Feriz Krasniqi. Na ka dal nusja e mire, of aman aman. Na ka dal nusja e mire, of aman aman. Për haj o qitë këm këtë shpije, of of aman. Për haj qitë kem këtë shpije, of of aman. O ti veç për bajram më mshe, oj vjerë. Po veç për Bajram, se në Ramazan të të më turë pa hongër buk, vetës për shëpët që ty. Hajde që ti po e një here? Po shpirtin e nonës, apo ma plëdzaj dëshirë. Unë e peshkuartë jam. Pa që në peshkatare si jam, për kur gjithë ma plëcuj dëshirë. Ule që aty, plëca ma dëshirë, po, shpirtin e nonës, kur gjithë Për qa marrën një ona djallë, hajde për qa marrën, me jam marrë nusën, tani nusja më ja plëcu nonës vetë një dëshirë. Qu veshi dimije e lek, e kur vina të dy qurat, t'ja kupëm zemrën. Unë e që sot u ushtru fitness me bo trupin me shtin dimija, qka, njetë se kam. Për që si nusës edhe që si rejash, isha martu 100 herë, qka? Për me fshi televizore, për me flajta, e? Për që si vjerë edhe 100 herë isha bo, dhe që me nejta? Ja guhen që, ja guhen, guhen. Ja guhen që, që si... Dhe më Safire! O ja ja me mira, o të ho zemën, o me që në të këmë se për të kalzoj drejt, o, për zoti më ka po mu e ty e të ka qilbe të ho zemën, o, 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 reja ja, u, hajt. Për të dëkit nuse Në kjo. sy holki. Ka fëmijë. Jeta je? Mirë që si Në jete, ti që si je. për haj bajrami. Haj pas ka shnesh edhe ti të kë për haj. Faleminderit Elë. E, faleminderit. Dardone, për Për haj haj bajrami. Kë Oj Dardone, shnesh edhe ti kë për apo haj. dën për hajr, apo dën hajr paç. Për hajr. Për hajr, hajde. Hajr paç. Në ti për hajr, unë them hajr Për paç. hajr Bajrami, Hajr paç e Sofie, që Dardone. që ka gjetë mirë. Faleminderit që Unë nani si në Ja, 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 shpëtone. pasha zoti Oli, po A, të unë po shpëtami, do jemi ka së se shëlla. shpëtuj A më në mort vesh. Që Me shi- fat bajramin. Edhe ti të këtë për hajr angsh me qnësh. Si drita? Vaditi që të lula se po të thohen. Çka bëri diçka me pi? Çka bëri? Je, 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 Safije, mos na ngoc. Je, Bajram është diçka herë. Je, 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 mos e pa të Pasha, zoti diçka Bajram, është Bajram. Kem të hokat e lida të mida, kena pina që Ke kush kje? Hoka lida mida. Ti merr Bajrami kem pak. Shu, shu se diçka po pim, se Bajram është. Ani, ani, që Ani që shini? Mirë. Që shini zoni Bajrami. Vallaj mu më kanë zonë heret, po i kreva Meltina heret, edhe më zoni edhe ma vonë. Ti i gjeti që në zoni Bajrami. Ani gjeti që në zoni ti, përveç ratë. A kanë zonë ai sa? E kanë zonë të vetë. Ani gjeti që në zoni Bajrami. Në ka kërë tybe, se tybe nuk e dita... S'ka ke kon keq. Po i tash uj. Katastrof, vallaj, të zëfime të thretë se rrym spatu, në rryma dhe Bahrami ju marak mi shti durt, shisha, mi ki shti në tërte, qyqë ma boni. Po mirë, mirë. Ma rëndë. Let, po me rëndësi me shti dur dikur festa. Pë dhe pë, pa e marak mi shti në qëllë. Ej, motra, më ngu nesër, shkëri pak të mjeku se Ramazani pas kalon me të Po mjeta. s'punojnë dhe në ditën e tretë. A jo, a? Je, ti, A se se dhe ka kush keni qenë marrë në kërë? E një se, ai punë që... Je pre më së pa të leosh, më së pa të Je bre leosh. pak le të bash. Adet është, adet është që që. Që unë ja shili të veç qafë tani që. Po pisi A, po, po, ti lajka. Të pënonës respje. Që është? Qërë mërë si me s'me pas, si me s'me pas pare, fukarek që le festanin gjysh. Di e be që me po, që është të trejat pe ka. Që ta tone? A është e sëdit. Ka dalë mërë, ka, o ti, Që ki më i? qysh me qaki që kuma derdhin festan? Festanin që kum le 13 euro. I më... Po kum këshirë me si qurë. E bet, më se bat mo dhe përse e Si leosh. marrë dhe këtu më mlak më bashkë. Hajtë më se më se bët madhe, më se bët madhe, më stanin se... Ja për bëtë madhe vallahi. Edhe në Gjermani më ndodhi që të sa në i beti për nusja jote mi ka djerë Qish që be që kimat me u nxjet e sa një këtë Ani- të aja- nusës ta me kishe pjetuar diçka morë të përtorë a e këtë hiqe përime që atë. Ani aja, aja ti ka derdh me u të nxehtë kjo me sek. Nuk hiqet Le sek. pe- ki. Më se bat mo dhe për be që e Të kone lojna. derume që tu ka djerë që këtë sëkë, dash Po për e nderum, po e nderum e pa. Be çka? që e lojna. Me pije pini në, kjo mas pari nuk është katullo, kjo është një studiant kjo, kjo kjo nuk merret me kësi pas tabokar veç hatri janë, për të kalzej drejt. Qa, qa për stëdjen kje? Studiem budallalakin që kam e studiu, Jeri nëse dik. qysh me ta derë sëkin në fistan, 13 herë që kom dhe. A ke Po më fal ai të t'ja bet. Urdhë, Më fal. çka më fal? Më fal që ta derdha. A ke dhonë rëmboken? E kom dhonë. Po ti, Dardone, se ti ka njëherë për një me, qarë ta filjohesh kejt. Faleminderit shumë që kërkove falje pa të falje. Qështu është kultura? Qështë nuk e po bre nomi për ki qef mi dhonë zëre, ki qef me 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 Po me me. vallai ja veç ka ka që këse ki mire ma knaqi leçkën se pasha 20 tak shakall këtu, hë? Ma derë se o ken, hë? Oj, oj bete. E për baj... A kene qitë na emelsin për bajram, Valla, a kene kena- bajram, a jo. A po dënë melsin me jo Oj prue. nana më Ja, duket me dikush mos u bakare, thirre. Ja, ja, mos e batë leçka. Dikush thirre. Haj, që që kam kush është, haj, që Qysh që me që thirri që dikush? Po dhe kena qitë ma shumë të luma, se pi ha djali fort të luma. Të, a? Po të lume kena qitë, ravanitës mishte. Qysh dur Sarajlia? Mirë ka Oj dalë. nana. Mirë Po vje ka dalë. daja rusht me me burra me bu Bajram. U, na, u, qyqe, po ku e gjetën? vin me bo bajram. Po kënoq, Po ku e gjetën? Haj, ka lidhja Se për vi, rrinë. a Po ko qysh naj... të ka lidhje ti a din? E logu shta çfarë çfarë qyqe, Ja, ja, ta pa me di, vesh, di, pa nga qa, kina, qa. s'nalet për. A muj me dal, naj ka ma trup, nej mos Po na me prej shkojnë mune që burrat. knej, që knej. Jo me s'të nas na shuhin, bëj bim s'na shuhin, që na kokni, kam se- unë me dal. Që knej, që knej, sa ta Ai vina shtu një, Që unë po, e po, ardhi janë. A ma ditën mi thënë ditë shumë shërbim, hajt mirë hajt, pafshim, hajt kalofsh shumë. mirë. Se fimës del qytu se dhe flek të lartë, hajt E, sa. që të shite. Sa Je pas pas ka bakare. qite nga na dreqit. Se fi të marrë. Ditën e mirë, mere, mere, mere. Hajde ditën e mirë, kalofsh mirë. Ku jem pura? Oj nana kërkush s'është veç i rrejta. E, gjusja jam, është me të bone, krejt të hozame. Mirë jam, ani juve, edhe mirë që atë më dhim soku, se festoni sonë e 13 euro, që u shkojna, se Hajde, po dolmi sonte ecëm. diskotek, u që henza jau, u që henza jau, u që henza jau. Dhe kemi kaluar në momente promocionale. Në rubrikën promocion sonte do të vi zonja zotri, Dardha pikë nën dardh. E sa bukur. A, po se për çfarë bëhet fjalë, do ta merrni vesh në vazhdim. Do të vi për të promovuar këngën e saj, për ju, për ne, për të gjithë. Valbona Krasniqi. Hajde Valbon. E, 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 Valbon mirë se erdhe. Mirë se ju gjej. Janë ba sy e vesh, sidomos Drenica me marrë vesh, uh, Dardha pikë nën Dardhë, Krasniqi, Feriz Krasniqi, Sali Bajrami, gjithë ata, Hashim Shala, Tahir Drenica, gjithë ata doajenë, patjetër që Dardha pikë nën Dardha. Ashtu është Baca Naimi, unë ju përshëndes të gjithëve për fillim, gjithashtu dhe ty shikuesit e televizionit tuaj. Është një emision shumë i.